Pas tre vite shmungesë është rikthyer panajiri i gjelave të detit organizuar në qytetin e Peqinit. Kjo zonë njihet në të gjithë vendin për rritjen e gjelave të detit dhe cilësinë e mishit të tyre. Sipas të dhënave të mbledhura nga autoritetet lokale, vetëm në rrethin e Peqinit janë mbi 42.000 gjela deti që janë gati për të shitur këtë fundvit. Por pavarësisht famës, cilësisë dhe numrit të lartë të gjelave, fermerët në këtë zonë ankohen se gjelat që vijnë nga importi po i dëmtojnë, pasi vinë me çmim të ulët dhe natyrisht edhe me cilësi më të dobët. Çdo punë ka vështësitë e vete. Si çdo punë ka vështësitë e vete, ashtu ka në gjelit deri. Do mjekim, do katër-pesë lloj ushqimi, që të arrish deri këtu, që të mosh ata që po harxhon. Importi në pesë punë. Do thuhet pse? Se do ndikoj ke ulet çmimit. Një, e dyta, ata nuk kanë cilësinë e gjelit tonë. Kjo është kryesore. Vjen kulitet tjetër, më i dobët, shihet më lirë, e në njëjtë shkollë, dhe s'kam interesin më i vogël. Në në bi vlera, amo, për vlerë, për ushim, kjo është, jesë pëse rrisin ne, po, ju du të aprovoni, da aprovoni, da kini provuat, da aprovoni në vetë. Por pavarësisht kësaj konkurence, sërish çmimi i gjelit të detit vijon të jetë i lartë për qytetarët. Pasi dy javë para datës së ndërimit të viteve, çmimi varion në mbi 800 lekë të reja për kilogram peshe gjallë.